Pjesë të metanit të grumbulluar, I cili për një kohë të panjohur kishte qenë në akullin në Siberi, I cili tani kishte filluar të shkrijej, shpërtheu dhe krijoi një krater mbres lënës të thellë 50 metra dhe mund të lidhet me ndryshimin e klimës. Nëse të pëlqejnë gjëra interesante rreth botës, subscribe kanalin Pika Informimit, që të postoj çdo ditë video të tilla. Vrima gjigante u pa për herë të parë nga një ekip televiziv që fluturonte mbi këtë zonë dhe sipas The Siberian Times, kur shkencëtarët shkuan për të hetuar se çfarë ndodhi, atje gjetën copa akulli dhe shkëmbe, të hedhura qindra metra larg epiqendrës në rritjen e temperaturës globale. Akulli që kishte mbetur për vite të tëra filloi të shkrihej gradualisht, duke formuar një boshllok në tokë. Shkencëtarët kanë filluar të hetojnë fenomenin, gjersa nuk është bërë tërësisht e ditur nëse kjo humner është shkaktuar nga ndryshimi I klimës. Por në vitin 2014, diçka e ngjashme ndodhi në Gadishullin Xhamal në Rusinë veriperëndimore, pas një serverash jashtëzakonisht të ngrohta. Ekspertët besojnë se vrima të tilla gjigante janë rezultat I një kolapsi të papritur të kodrave ose tundrës, e cila ndodh kur shpërbërja e ngritjes së përhershme stimulon akumulimin e metanit në sipërfaqe. Askush nuk mund të thotë saktësisht se në çfarë kohe është formuar vrima. Për shkak të ngrohjes globale në Arktik, zona e përhershme e ngrirjes po shkrihet me shpejtësi. Shkencëtarët besojnë se ky proces ndikon në krijimin e humnerave të tilla, por ende nuk ka kërkime të mjaftueshme që konfirmojnë me siguri se ndryshimi I klimës është ai që kryesisht inkurajon shkëmbjen e tyre. Metani është 84 herë më I fuqishëm një gaz sërë se sa dioksidi I karbonit dhe çlirimi I rezervave të mëdha të këtij gazi mund të shkaktojë një proces të pakthyeshëm që mund të përshpejtojë më tej ngrohjen globale. Shkrirja e permafrostitit mund të shkaktojë që gazrat si metani, të cilët ishin të ngrinë në tokë, të lirohen papritër. Sidoqoftë, ka ende shumë pak studime që hetojnë se si ndryshimi I klimës mund të shkaktojë shkëmbejnë e tokës. Këto vrima misterioze më parë kanë shkaktuar teori konspirative, nga ngjarjet që lidhen me UFO apo teste nukleare.